Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takohemi këtë të premte në emisionin e pasdites në Radio Televisionin e Kosovës, është Imazhi. Në pjesën e parë sot do të flasim për vendimin që mori gjykata themelore në Prishtinë, sipas cilit zëvendës kryeministri i Kosovës, njëherësh kryetari i nismës për Kosovën, Fatmir Limaj, dhe të akuzuarit të tjerë në rastin e Ministrisë së Transportit dhe Post Telekomunikacionit, kur zoti Limaj ishte ministër, janë shpallur të pafajshëm. Pas pak minutash do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me zotin Limaj, i cili pritet të mbajë një konferencë nga selia e partisë së tij. Pos kësaj do të flasim edhe për zhvillimet e fundit sa i përket zgjedhjeve, por edhe arrestimeve të sotme të disa deputetëve të lëvizjes vetëvendosje. Për këtë çështje do të flasim me zotin Recep Selimi, deputet në Kuvendin e Kosovës i kësaj lëvizje. Zoti Selimi, mirë se erdhi. Mirë se gjej. E thamë që do të flasim edhe për zgjedhjet, edhe për arrestimet, por me që ka reagime të shumta për atë çfarë ndodhi sot në hyrjet e Kuvendit të Kosovës. Pse u desh që të ketë skena të tilla? Nështë të njëjtën pyetje do ta bëja edhe unë, jo drejtuar ju, por drejtuar mekanizmave përkatës të shtetit, sepse duhet vazhdohet me përsekutim ende, dhe pse duhet vazhdohet me skenat e tilla, aq më tepër skenat e paraprogaditura që të ndodhen në hyrjet të kuvendit, sepse e shihej që është përgatitur të bëhet në hyrjet e kuvendit një gjë e tillë. Pra, po vazhdon gjuetia ndaj lëvizjes vetëvendosje, dhe sot Albini, Albulena dhe Donika, nesër mund të arrestohen edhe të tjerë. Nuk arrestuan pse ndoshta thjesht janë deputet, por për shkak se si deputet të lëvizjes vetëvendosje sot, edhe dje dhe si deputet të opozitës dje, kemi kundërshtuar të këqijat që i kanë ardhur këtij shtetin nga marrëveshjet e caktuara. Sot u arrestuan pra 3 deputet, atëherë nëse ka nisur kështu, atëherë duke ditur se sa deputet kanë gjuajtur gaz, atëherë dita po shihet në mëngjes se kështu do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Kur po flasim për këto skena, zoti Selimi, a mund të evitoheshin këto sikur deputetët e televizies suaj do t'i paraqiteshin thirrjes së gjykatës? Cilës gjykatë? Asa gjykatë që dënoi frashën Adejan, Egzonin dhe Adhejon me 21 vjet. Ati gjykatësi pra që tashme po dihet që s'ka të bëjë me drejtësinë. Ky është një refuzim i jonin nga nënshtrimi ndaj kapjes së shtetit. Ky është një refuzim i jonin nga të nënshtrohemi një aparatit të tillë, siç është aparati i kapurit drejtësisë, në këtë rast përfaqësuesin apo protagonistin kryesor e ka Ludran, i cili pa asnjë argument dënoi 4 aktivistët tanë, për të cilët edhe vetë prokuroria hoqi dorë, pra për të cilët edhe vetë prokuroria solli fakte shfaqësuese në këtë rast, për të cilët edhe vetë ekspertiza e FBI-t i nxorrit pafajshëm, për të cilët edhe vetë dëshmitarët thonë që janë pafajshëm, tash si ne ta respektojmë. Por në një apo në formë tjetër ju do të shkoni atje në gjykatë, me dëshirën ose pa dëshirën tuaj? Dakor, atëherë nëse është pa dëshirën tonë, le të kuptohet, por kjo që është pa dëshirën tonë dhe ne e refuzojmë nënshtrimin ndaj një aparati të tillë represiv ndaj vetëvendosjes. I bie kjo që nuk i njeh gjykatët? Unë të fola për ato gjykata dhe për atë gjykatës që dënoi dhe vazhdon ta bëjnë gjë të tillë edhe në të ardhmen. Pra e thoni se ai njëjtë gjykatës çdo herë kur kanë të bëjnë. Nuk e dia ka rastisur apo s'ka rastisur që edhe në këtë rast ka qenë njëjtë gjykatës. Por dëgjoj, ndoshta ne shkojmë vim gjykata, na marrin e na kthejnë nga gjykatat, por as të dëharin s'ka kush që e kthen në jetë. Pra para se të përndiqeshin deputetët e televizit të ndosje, do duhet të jepshin llogari, duke filluar nga e gjykatës dhe nga të tjerë të cilët me punën e tyre kanë bërë që sot të mos e kemi stret dëharin, dhe edhe sikur të mos donim ta interpretonim mënyrën e vdekjes së tij të tonshme, ata kanë marrë në pranga dhe kanë kthyer në arkival dhe për këtë do duhet të jepshin përgjigje e ju ta vazhdojnë represionin siç po bëjnë edhe sot siç e bënë në ambientet. Po flasim për këto arrestimet që ndodhen sot, zoti Selimi, kemi reagimin edhe te kryeministri Haradinaj, i cili para pak minutash, para rreth 30 minutash ju ka drejtuar
juve si kryesi lëvizjes vendosje dhe po lexoj pak çfarë ka thënë. Ju drejtohem me disa fjalë. Kundërshtimet politike kundër marrëveshjes të rrezikshme kanë qenë dhe janë dhe mbeten legjitime. Kundërshtimet ndaj institucioneve të gjyqësorit dalin në terren tjetër dhe si kryetar qeverie ai thotë që qëndrimet që ka pasur si kryetar partie i ka dhe sot dhe çdo herë njerëz të partisë të tij janë përgjigjës gjyqësorit. Ju ka ftuar që t'i ndani kundërshtimin politik ndaj gjyqësorit. Duhet ju kujtoj diçka apo t'i informoj juve dhe shikuesit tuaj që unë dhe zoti Haradinaj bashkë edhe me Visari Merin dhe deputet të tjerë të Aleancës dhe të lëvizjes vendosje jemi të thirrur nga policia edhe pritet të ngritet edhe akt akuzë ndoshta pra edhe ndaj meje, edhe ndaj zotit Haradinaj, edhe ndaj zotit Brahimaj dhe të tjerëve për një gjë që kemi bërë para 2 vitesh më duket, kur ka qenë pothuajse njëjta skenë në të njëjtin vend. Akuza ndaj nesh, por ndaj meje, ndaj zotit Haradinaj, zotit Brahimaj dhe të tjerëve është pengim i personit zyrtar në kryen e detyrës zyrtare. Pra, zoti Haradinaj duhet ta di që kur kemi qenë në opozitë pikërisht të njëjtën gjë kemi bërë, madje atëherë edhe më me ngulmë, dhe i kujtohet shumë mirë, pra, se si kemi vepruar kur kemi qenë bashkë në opozitë. Unë do ta kuptoja si kur zoti Haradinaj të mendon të kështu edhe kur kemi qenë bashkë në opozitë, por më duket që tendenca për të na bërë ne të ndryshueshëm, pasi që ai duket që ka ndryshuar në këtë pikë, po mendoj për mua s'paku edhe për kolegët e mirë të papranueshme. Edhe atëherë zoti Selimi, deputetët që janë të partisë të cilën e udhëheq zoti Haradinaj, me një vendim të zotit Haradinaj që ka qenë publik, janë përgjigjur drejtësisë, pavarësisht kundërshtimit që e kanë bërë në seancë. Unë nuk po flas për drejtësinë ose jo, unë po flas për ato çfarë ndodhi sot në të njëjtin vend para kuvendit, në të njëjtin vend ka qenë. Ju kujtojnë ato skena? Po. Ku bashkë me zotin Haradinaj kemi qenë në mbrojtje të deputetit, të integritetit të deputetit, edhe në atë rast të zotit Kurti ka qenë. Kështu që ne po bëjmë atë çfarë kemi bërë bashkë dikur me zotin Haradinaj. Të lexoj edhe paragrafin e fundit të këtij shkrimi. Nuk do të jenë në përkrajën tuaj kur jeni në kundërshtim të gjyqësorit, pasi edhe më parë u kam kërkuar edhe kolegëve të mi, por edhe vetë e kam respektuar gjyqësorin. Po mirë, nuk do të jetë përkrajën tonë, dakord. Për këtë segment. Dakord, kjo është përgjigjja e tij. Edhe pse e ka quajtur sot të panevojshëm arrestimin, por siç e thash, të panevojshëm edhe refuzimin për të paraqesuar gjyqësinë. Dashka mund të mesim këtë temë akoma, por prapë zoti Haradinaj Prapë zotit Haradinaj do të thoja, një të gatshme. A i kujtohet atij se çfarë i pa të thënë, ose çfarë, si që quajnë portale, çfarë selami, ja pa dërguar zotit Mustafa në atë kohë, ku ka qenë kryeministër, ku i arreston të deputetët. Por ne nuk po bëjmë të njëjtën gjë. Ne thjesht po vazhdojmë në kursin e njëjtë që ishim dikur bashkë si opozitë e bashkuar në mandatin e kaluar. Kaq, prandaj nuk duhet askush të na pengojë e as më tepër të tentojë të na ndryshojë nga ky kurs. Kështu që faleminderit, por ne jemi në rrugën tonë të drejtë dhe jemi të pandanshëm në këtë rrugë. Kështu që faleminderit zoti Haradinaj, por tash në rrugë duket. Atëherë si shpjegohet fakti që një deputet i lëvizjes suaj para 2 ditësh, nëse nuk gabuam, shkoi në gjykatë, zoti Faton Topalli ishte atje? Nuk u mbajt seanca. Nuk u ndihmua procesi prapë, sepse ju e dini se mjafton të mungojë një nga deputetët dhe procesi ecë përpara. Pra nuk u shtyi procesi përpara. Dhe ky proces nuk duhet të shkojë përpara. Ndoshta shkon dikush sot, ndoshta nuk shkon dikush nesër. Por sido që të jetë, kjo nuk manifeston. Po, e kam fjalën të përgjigja që i ka bërë gjyqësorit, sepse dakor, sido që të jetë, ndoshta ka pasur raste të tjera kur dikush ka shkuar dhe zoti Topalli nuk ka shkuar. Dhe vendimi i fundit është që do të jenë 30 ditë në paraburgim 3 deputetë të arrestuar sot. Po. Dhe kjo është përgjigjja e këtij shteti ndaj deputetëve vet. Kjo është përgjigjja e këtij aparatit të drejtësisë, le thojza, ndaj deputetëve dhe kërkesave të tyre që kanë në emër të qytetarëve dhe votuesve vet. Pra, ne morëm përgjigje dhe po vazhdojmë prapë të morëm përgjigje, por të njëjtën përgjigje do të kanë edhe nga ne. Kështu që pavarësisht që ata sot u dënuan, po them, sepse unë po mendoj që ky paraburgim është dënim për ta. Ky dënim do ta shpërfaqte në herë fytyrën e vërtet të këtij shteti të kapur. Por zoti Haradinaj në vend që ta tentonte ta shkapte shtetin,
Pra nuk duhet që thjesht të na bëj që ne ti nënshtrojmë një shteti të kapur. Nëse ai mendon që është të kapur shteti, është të kapur drejtësia, atëherë mund të na i çoj këto porosi. Por para se na jep këto porosi, ai duhet ta bëj atë çfarë ka premtuar, ta çkap shtetin nga duart e mafias, të krimit të organizuar, sepse kjo përdit po shihet, po përdit edhe për manifestuat. Po thonë ju që s'ka bërë gjë në këtë drejtim? Jo. Përderisa ka vendimet e tilla gjyqësore, përderisa paramendojeni. Po si mund të përzihet politika në gjyqësorë, zoti Selimi? Politika atë pse ka një ministër drejtësie. Unë nuk po them që të na vendime. Nuk guxon absolutisht me kushtetutën e Kosovës të përzihet në drejtësi. Të lutem shumë. Nuk do të duhet pakten. Besoj që po më kupton çka po flas. Unë s'po flas që ai duhet opinioni. Unë nuk po flas që ai duhet të marrë vendime gjyqësore, as të interferojë në vendimet e gjyqësorit. Por duhet ta bëj punën e duhur si qeveri, si ekzekutiv, që të shkapet shteti, sepse po la shteti në durët e atyre që kanë kapur dje, atëherë pse jeti aty? Pse ke ministër drejtësi? Pse ke mekanizmat e tjera? Mos harrojmë, sot Albin Kurti, Donika Kada, Albulena Haxhiu, që ka lënë fëmijët vegjël në shtëpi, është në burg, e Emin Beqiri, i cili numëronte para kamerës, sot vazhdon të jep urdhra këtyre policëve që sot këta i dërguan në burg. Pra, jo vetëm që nuk është në burg, po akoma është në mekanizmat e policisë Kosovës. Dhe përmenda një emër, për fat keq e përmenda vetëm një emër, por nuk është i vetmi që nuk do duhet të ishte pjesë e këtyre institucioneve. Me që e tërhoqet si paralele këtë. Atëherë po e zëm që ju jeni në pushtet. Si do ta ndryshojë këtë rast? Si do ta çkapje gjyqësorin zoti Selimi kur ka procedura? Do duhet të inkurajoheshin prokuroria, prokuroria dhe të denoncoheshin. Ja, është normalisht që nuk bëhet me një veprim sepse për të arritur deri aty kërkohen masa multidisiplinare. Unë nuk po them që bëhet me një vendim qeverie. Pra duhet merren masa multidisiplinare për ta bërë gjë të tillë. Por ato masa nuk kanë nisur të merren ende. Për shkak se po them edhe një herë, i njëjti aparat i shtetit që dikur vetë kryeministi sotëm, deputet i opozitës e djeshme, e quante shteti i kapur, e quante shteti prontës, e quante mafioz, i njëjti sot vazhdon ta ekzekutoj pra punën e vet. I njëjti sot vazhdon të jetë funksional në formën e tyre. Prandaj, një sekond ta sqaroj. Dakor, ta sqaroj. Ju thoni që nuk do të duhet të arrestoheshin deputetët sot, me që kryeministri Haradinaj dikur kundërshtoi për këtë çështje, këtë e thoni? Unë them që gjyqjet dhe akuzat ndaj deputetëve, edhe ndaj zotit Haradinaj, janë politike. Dhe përderisa janë gjyqjet të tilla dhe proceset e tilla politike, duhet të ndërhyjë politika. Përderisa këto procese janë politike dhe janë të motivuara për ta luftuar një forcë të caktuar politike sot, apo dje disa forca të caktuara politike, apo për ta luftuar opozitën, atëherë i pari që do duhet të reagonte, do duhet ishte, sikur të kishim shtet dhe kushte normale, atëherë do duhet të reagonte ekzekutivi. Pra, sot qeveria e Kosovës duhet që ta mbronte opozitën për shkak se këto akuza janë në çfarë forme? Ti thoshte gjyqësori mos bëj arrestimet? Dëgjoj bashkem. Po të kuptoj. Po, s'paku ta bënte një thirrje, s'paku ta bënte një hap, s'paku ta bënte një mundësi. Pra, në radhë të parë do duhej që të bënte thirrje, në radhë të parë do duhej që të merrte masa. Pra, jo masa gjyqësore, por masa administrative të cilat do ta garantonin një gjyqësor të drejtë në këtë vend. Pra, në emër të drejtësisë janë bërë shumë padrejtësi, dhe ju e dini këtë, por nuk po futem në mesin, nuk po futem shumë. Shifeni sot në emër të drejtësisë edhe vetë Euleksi çfarë bëri. Pra pse këta në këtë rast po reagojnë për Euleksin? Për Euleksin e lëshuan edhe seancën dje. Edhe bën mirë është pse lëshuan seancën, sikur të ishte ky reagim i vërtet kundër Euleksit. Por kur bëhet fjalë për një forcë të caktuar politike, këta edhe lëshojnë seancën. Pra, duke filluar nga solidariteti, nga thirrja dhe nga masat administrative, do duhet fillojë tek qeveri, e cila nuk e ka bërë dhe duket kam frikë që nuk do ta bëjë. Me që e përmendet çështjen e Euleksit, kemi pasur reagime të shumta, janë bërë shumë gjëra publike tashmë, sidomos për diskursin dhe fjalorin që ka përdorur Kashi të akuzuarve të dëshuarve shqiptar. Vazhdimisht keni qenë kundër tyre, por sot pas këtyre dëshmive të reja që janë publikuar. Dje posh një hipokrizi të radhës të Partisë Demokratike të Kosovës në Parlamentin e Kosovës. Dakor, nëse ata kanë kundërshtime dhe kundërshtojnë edhe me vonesë Euleksin,
do të ishte më mirë vonë se kurrë, por edhe dje kjo nuk ishte kundërshtim dhe Euleksit, as ndaj padrejtisë që po bën Euleksi. Por tash shohim kush lëshej seancën dje, kush lëshej dje parlamentin për të reaguar kundër Euleksit. Shumë prej tyre kanë qenë përfatkeq, edhe deputet në legjislaturën e kaluar, të cilët kanë votuar, pra me votën e tyre është themeluar gjykata speciale kundër UÇK-s. A nuk po duket hipokrizi? Dje voton një gjykatë të padrejt komplet, të cilën tash ndoshta do ta kundërshtojnë sot e tutje, por deri dje e votuan, a nuk po duket hipokrizi që ta votosh gjykatë kundër UÇK-s dhe ta kundërshtosh në format e tilla Euleksin ose një diçka që mund për fat keq këtë rast ka bërë që njerëzit sot jenë pa fajin në burg. S'mund të jetë gjykime, ju pyeta. Dakor, opinion po është pyetje retorike, pra, kjo është punë. Pra, nuk po duket hipokrizi kjo? Normalisht që është hipokrizi. Dhe në anën tjetër, sikur ta vërtet të donin të ndërmerrnin ndonjë hap në drejtim të ndaljes së padrejtisë që vjen nga Euleksi. A me lëshimin e seancës bëhet kjo? Çfarë lidhje ka Euleksi me seancën e djeshme dhe të sotshme? Pra, dje ai ishte thjesht një hipokrizi, por kam frikë që ka diçka për te hipokrizie, për shkak se aq sa pam në dokumentat edhe në ato që dëshmuar që ishte vetëm një pjesë e burimit për të bërat që ka bërë Euleksi këtu, nuk po duket që ka bërë i vetëm, dhe po duket që ka bërë një sinkroni kogja të mirë edhe me pushtetin atëhershëm, ku edhe atëherë ka qenë Partia Demokratike e Kosovës në pushtet. Nëse Partia Demokratike e Kosovës e ka frikën që mund të jetë pjesë e atij projekti, nga i cili sot kanë pësuar edhe grupi Drenica, nga i cili kanë pësuar edhe shumë të tjerë nga Euleksi, atëherë kjo nuk mund mbulohet me një lëshim seance të djeshme. Po i pyeta më shumë për ato që dolën në opinion publik dhe që u transmetuan në Radio Televizionin e Kosovës në edicionet qendrore të lajmeve. Është këtë papranueshme revoltuese, madje për mua është irrituese. Është këtë papranueshme, por nuk është e paditur më herët. Nuk i kemi ditur më herët këtë. E kanë ditur edhe ministrat dhe qeveria e djeshme. E dinë edhe këta të sotmit që ekziston diku një gjykatës, pra nuk po flet për herë të parë ky gjykatës. Ky gjykatës ka dërguar email edhe më herët dhe ka thënë të njëjtën gjë. Me ato email dhe me ato porosi janë të njohur këta që sot po duken po shtiren si të befasuar. Nuk janë befasuar. Kur ai doli publikisht, këta pastaj po bëjnë skena sikur ne nuk i kemi ditur. E kanë ditur edhe për këtë gjë. E kanë ditur që edhe paneli që ka dënuar grupin Drenica ka qenë i paligjshëm sepse ka paralajmëruar një gjë. E kanë parë edhe parregullsi dhe anomali tjera në gjatë punës e Euleksit, nuk kanë reaguar, por përkundrazi kanë bashkëpunuar me dy qëllime që kogja janë tulta për mendimin tim. Qëllimi i parë kanë qenë për ta gjendur veten dikon si të amnistuar nga përndjekja e Euleksit, dhe qëllimi i dytë ka qenë për të vazhduar agjenda politike për të kundërshtuar qoftë rival, qoftë oponent. E paralajmëruan në fillim zoti Selimi për shikuesit që do të kemi lidhje drejt për drejt me zotin Fatmi Lima, i cili u shpall sot i pafajshëm nga të gjitha akuzat për rastin e Ministrisë së Transportit dhe Post Telekomunikacionit kur ai ishte ministër. Besoj e kemi lidhje të drejt për drejt, nëse e kemi, shkojmë me lidhje drejt për drejt. Sa veç e di që disa një live tregon kur ti nikati. Kur ti nikati ju filloi. Ti bash, gazetari ti bash. Se shpëtim së arreshtohesh edhe ti qëtëse. Kanë mytja 7 vjetë. Sa ditë kanë bërë? A jeni gati? Okej. Se televizor? Mirë.
Mirëmbrëma të nderuar media, mirëmbrëma për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Historikisht shqiptarët e mësuar të marrin lajme të mira në nëntor. Sonte sot pas një përsekutimit pa shembull të mbi 7 vjet e 10 muaj ose mbi 2700 ditë, rreth 3000 ditë, e orkestruar nga individ të cilët ne pa mundësi që të ballafaqohen me argumente politike, me dije, me punë, me angazhim, me devotshmëri për të shërbyer vendit, dhe individ tjerë të cilët janë të mësuar të ndërtojnë karriera në korrizin e njerëzve të pafajshëm. Ne u ekspozuam për 7 vite e 10 muaj një përsekutimit pa shembull për shoqëritë e civilizuara, për vendet të cilat janë demokratike, për vendet të cilat metojnë, punojnë për të pasur rend dhe ligj. Dhe në fund, ja ku jemi sonte, dhe sonte me kënaqësi dalë para qytetarëve të Republikës Kosovës për të rikonfirmuar atë që kam thënë që nga dita e parë, me 28 prill të vitit 2010, se unë, bashkëpunëtorët e mi, familja ime, me krejt qenien dhe shpirtin kemi shërbyer dhe kemi punuar për vendin tonë, kudo që kemi qenë dhe kudo që kemi marrë përgjegjësi shtetërore, dhe se me dashuri të madhe, me angazhim, pa kompromis, kemi hapur horizonte të reja të zhvillimit të vendit tonë, dhe se kemi shërbyer me devotshmëri vendit tonë. Dhe as sot kam thënë me 28 prill dhe as sot askush nuk do të mund gjej as një cent të keq përdorur nga unë, nga bashkëpunëtorët e mi, nga familja ime. Zëri im ishte një zë i vogël në atë kohë. Nuk dëgjoj, ishte një eufori e atyre që kishin orkestruar për të rënuar njerëz, për të penguar angazhimin tim në zhvillimin e vendit tonë, i cili sapo ishte pavarësuar. Ata tentuan që pasionin tim për zhvilluar dhe ndërtuar vendin ta pengojnë në mënyrën më të keqe të mundshme, duke prekur aty ku dhimbja më e madhe, aty ku njerëzit e ndershëm nuk preken dhe fyën fort. Preken në ndershmërinë time, preken në përkushtimin tim, në dashurinë për vendin tim. Dhe derisa unë isha angazhuar me vepra të mëdha për ta transformuar Republikën e re të krijuar, duke rindërtuar vendin tonë, duke nxjerrë Kosovën nga balta, duke ofruar Kosovës rrugë të modernizuara, duke ofruar Kosovës aeroporte, duke mos lejuar që prona publike të privatizohet e të plaçkitet ashtu siç është plaçkitur nga ata individ, ata gjetën një rrugë për të penguar angazhimin tim dhe bashkëpunëtorëve të mi. Dhe nga një ministër i suksesshëm e i vlerësuar anëkën Kosovës, mrena natës më kthyen dhe më bën e më paraqitën si njeriu i cili dhe thej njëri më i urryer i këtij vendi që gjaja po e merr të ardhmen e qytetarëve të Kosovës. Unë nuk u dorëzova dhe qëndrova me kry lart, duke qenë fort i bindur në çdo hap, në çdo minutë të jetës time, se me devotshmëri kam shërbyer këtij vendi, këtij kombi dhe çdo qytetarit të kësaj republike. Duke besuar fort në Zot dhe drejtësi. Nga ai moment vetet ja parashtova detyrë
sa njerëzore, humane, aq edhe profesionale, që është detyra ime, para familjes, para prindve të mi që sot nuk janë gjallë, gruas, që gjithashtu nuk është gjallë, e që ata tentuan, e përzvdekni, ta përlynë personalitetin e dy prindve të mi dhe të ish gruas ime, dhe vazhduan e tentuan përlynë autoritetin dhe personalitetin e antarëve të familjes ime, vëllezërve të mi, fëmijëve të mi, për të vazhduar pasaj bashkëpunëtorëve të mi, më të ngushtë, e kështu me radhë. Detyra ime, unë që përashtova detyrë time të qëndroj fort. Jam ma për veti. Po deri në fund, për të dëshmuar, jo para atyre që këshim përgatitur e orkestruar këtë proces, po para qytetarëve të Republikës Kosovës, dhe para prindve të me, familjes dhe bashkëpunëtorëve të me, se unë kisha për detyrë për dëshmuar se ashtu si prindrit, si familja ime dhe bashkëpunëtorët e me, dhe unë bashk i kemi shërbyer këtij vendi, me devotshmëri, me pasërti, me dashuri. Dhe asnjë hap, dhe për asnjë moment, jo që s'kemi shkelur ligj, po përkundrazi, ne jemi pishtar të rendit, të ligjit, të zhvillimit të projektet të mëdha në këtë vend, derisa të tjerët thurnin kurtha prapa shpinës. Dhe kjo detyrë e ime ishte jo vetëm për antarët e familjes, jo vetëm për prindëmi, po dhe për bashkëpunëtorët, për gjithë ata punëtorë që kanë punuar në Ministri të Transportit, për cilët vlerësoj që janë heroj të këtij vendi. Prej atij që e hap derën në mëngjes deri te koka e ministrisë, ata janë heroj të këtij vendi sepse për 3 vjet kanë arritur ta transformojnë Republikën e Kosovës nga një vend i zhytur në balt, i pazhvilluar, e kthyn dhe e bën Kosovën sot me infrastrukturën më të mirën në këtë pjesë të Evropës. Dhe unë një obligim që punën e tyre të ndershme të përkushtuar për vendin e tyre të mos lejoj individ e caktuar ta përlynë, ta hizojnë, ta deformojnë, po thjesht të del në dritë ashtu siç ka qenë. Sot, gjithashtu i bindur në drejtësi dhe shtetin ligjor. I bindur, sepse kështu jam i mësuar. Unë që nga 2003 ballafaqohuna me proceset gjyqësore. Dhe pra asnjë sekond nuk kam humbur besimin tim në drejtësi, në Zot. Sikur që i bindur gjithmonë dhe i sigurt e krenar sekond të jetës time kudo që kam punuar e shërbyer, pavarësisht pozita ku kam qenë, po e bindur që herë të kur drejtësia do të vijë. Kemi pak të lashëm me sinjal nga nisma për Kosovën dhe të themi të drejtën, nuk është puna që kamera jo nuk ishte në gjendje të transmetonte atë, por ishte edhe mungesë ndriçimi në selinë e nismës për Kosovën. Vazhdojmë bisedën me zotin Selimin, dëgjuam zotin Limaj deklaratat e tij pasi që sot u shpalli pafajshëm për rastin e Ministrisë së Transportit dhe Postës Komunikacionit. Dëgjuam deklarimet e tij. Zotin Selimi, flasim këto minutat e fundit për zgjedhjet, për vendimin, për rinumërim të tërësishëm në Prishtinë, në Prizren, sepse po e kundërshtoni sot, keni apeluar vendimin në Gjykatën Supreme. Çfarë përmban kërkesa juaj? Normalisht që apelimi jon ka një bazë mbi atë çfarë po ndodh. Ajo çfarë ndodhi për Prishtinën dhe Prizrenin ndodhi pra vendimi i BZAP-it për rinumërim akoma pa u numëruar. Para mendojeni, ne po duhem të rinumërojmë diçka të cilën akoma nuk e kemi numëruar tërësisht. Flasim për votat me kusht dhe votat me Pra ka votat e tjera që janë me kusht, votat nga diaspora dhe votat nga personat me aftësi të kufizuar, të cilat akoma nuk janë numëruar. Pra ngutja për ta quar në rinumërim Prishtinën dhe Prizren nuk ishte për asgjë tjetër vetëm për faktin pse lëvizja vendosje doli fituese dhe pse lëvizja vendosje nuk u mund nga gjithë ato mekanizma që orkestruan qoftë Prishtinë, qoftë në Prizren. Ju e dini që Prishtinën kanë dashur ta rikthejnë në kthetet e tyre shumë përveç partisë që ka pas edhe shumë qargje tjera që kanë të bëjnë me gati pothuajse me nën tokën
e dikurshme, por edhe Prizrenin kanë dashur, pra, e kanë sulmuar fitoren në prezident Lëvizjes vendose për shkak se PDK-ja pra e ka numëruar dhe ka shpallur si Jerusalemin e tyre. Pra, ne nuk mund të tash të ndihemi të quaj përgjegjës ose fajtor pse PDK-ja ka humbur ose LDK-ja s'ka mund të rikthej Prishtinën, por shkaktarët jemi, do në zemër. Por si do që tjetë, ne sot jemi ankuar ndaj një vendimi të BZAP-it që është i pashambullt me herët, edhe që po ashtu është i pabazuar dhe presim nesër ose brenda fatit të caktuar që Gjykata Supreme ta miratoj kërkesën tonë që të vazhdojmë me numërim të votave të qytetarëve të Prishtinës dhe të Prizrenit dhe ta shohim ose ta pranojmë cili është rezultati në këtë rast dhe të bindemi sovranët dhe votës e tij. Kjo gjithçka ndodhi tash është thjesht për ta sulmuar dhe për ta aneksuar nëse jo për ta grabitur fitoren e lëvizjes vendosin këto dy komuna. Zoti Selimi, në rast se Gjykata Supreme vendos njëjtë siç ka vendosur BZAP-i, sërish do ta quheni vendim politik? Në radhë parë iniciativa është e tillë, nisma është e tillë, dhe unë për veti kam një farë besimi që Gjykata Supreme nuk do të shkojë deri atje. Por këtë kundërshtim ne nuk e bëjmë për shkak që kemi frikë nga rinumërimi. Ti je i sigurt që nuk është ky problem, madje rinumërimi mund të na nxjerrë më mirë. Dhe ju dini pse, dini përvojën e kaluar se çfarë bëjnë komisionerët e caktuar në përqendra të votimit e tjera. Por duket që rinumërimi po tenton të përdoret, siç edhe kam paremruar më herët në shumë mesin e institucioneve dhe kolegëve të mi, që qëllimi nuk është rinumërimi, qëllimi është që të shfrytëzojnë gjatë rinumërimit ta dëmtojnë procesin dhe ta çojnë vendin në rivotim. Pra këta qëllim kanë rivotimin. Nuk kanë rinumërimin sepse gjatë rinumërimit kanë pasur të gjithë komisionerët e vet, nuk ka qenë asnjë parregullsi, nuk është evidentuar asnjë lloj parregullsie, nuk ka qenë asnjë proces verbal i panënshkruar nga komisionerët e tyre, nuk është dukur. Madje vetë këta kanë vërsuar që një proces i mirë dhe i rregullt. Si mund të ndodh manipulimi në QNR? Unë dje e kam realizuar emisionin nga atje, kam folur dhe me përfaqësuesin e Nuk e di, do në zemër nuk e di sepse imagjinata ime nuk më prodhon gjëra të tilla. Distanca e një vëzhguesit të secilit subjekt politik me tavolinën ku numërohet vota është nëse largu 50 cm. Dhe çdo vot nga ajo që na thanë në QNR dhe që e pam vetë fizikisht mund të shihet qartë te kush. Dgjoj, ne nuk do të lëm dorë aty. Ti je i sigurt. Ne veç më na nxjerrën telashe, sepse ne nuk kemi problem rinumërimin. Ne kemi problem procesin dhe tentimin për ta lënduar procesin, për ta vjedhur fitoren e lëvizjes vendose, si tendencë për flas. Se tek e fundit ne nuk jemi ata që heshtim. Nuk jemi as ata që Po çfarë zoti Selimi na thonë se rinumërimi? Pra nuk kemi shkurtë trup, nuk kemi qiqona, na, që mund të dikush më na bën që thotë. Po pse duhet të shkohet atje? Pse krijohet një gjë e tillë? Kush është qëllimi? Po jemi në situatën që jemi, po flasim në situatën që jemi. Kush e kontestoi? Pra gjatë procesit, kush e kontestoi procesin që duhet shkohet në rinumërim? Pastaj edhe një herë po bëj pyetjen bazike. Si mund të rinumërohen akoma pa u numëruar? Pra, ne e bëjmë edhe një herë përgjigj KQZ-n, i cili ka pranuar ta stopojë numërimin, pra KQZ ka pasur për detyrë ta vazhdojë numërimin, ose do duhej që ishte një vendim i BZAP-it në këtë rast për stopimin, ndalimin e numërimit. Sepse procesi ka urdhëruar KQZ-n që ta bëjë atë. Dakord, por do duhej që KQZ të vazhdonte me numërimin sepse BZAP-i ka kërkuar rinumërim, nuk ka kërkuar stopim të numërimit. Sido që të jetë. Këto janë lojë edhe janë fjalë të cilat mund të përdoren si do që mund të përdoren. Edhe një herë po të them. Reagimi jon nuk është, edhe shqetësimi jon nuk është pse po rinumërohen. Në kuptimin pse mund të ndryshojë rezultati, sepse ne e dimë që nuk mund të ndryshojë rezultati. Po çfarë nëse do të ndryshojë zoti Selimi, do ta pranojnë rezultatin? Nëse do të ndryshojnë nga kush? Nëse nuk po e zëm shembull, nëse në Prishtinë do të deli pari zoti Abrashi dhe në Prizren zoti Totaj, a do të jetë rezultati i pranueshëm? Dgjoj, sikur të dilte ky rezultat nga numërimi i votave me kusht. Siç dolin në stok ta zëm, megjithëse edhe atje ka çka të shifet, po sikur të dilte ky të ndryshonte rezultatet nga numërimi i votave me kusht, i votave të panumëruara, dakor që do ta pranonim. Po ne nuk pranojmë, nuk heshtim. Dhe nuk do të rrim thjesht të ankohemi nëse ata prekin fitoren e qytetarëve.
Tash se çfarë do të bëjmë, nuk e di, po ju e dini që vetëvendosja nuk rrin rahat në këto situata. Pra, ju mund të mos po ajo çfarë po ju pyesune. Nëse ngari numrimi i votave, përjashtu ato me kusht. Nëse ngari numrimi i votave, po mirë, po flasim për një situatë hipotetike. Dakor, po flasim për cilën nëse do të ndodh diçka çfarë thash, nëse mund të ketë përmbysje rezultati, a do ta pranoni si rezultat? Unë po ta them edhe një herë me bindjen më të madhe. Sikur të ndryshonte rezultati gjatë numërimit të votave pa numëruar, ne do t'i nënshtroheshim të thosh vendimit. Po, e tha këtë, po për këtë që pyet pyes. Por nuk dua të flas për situata hipotetike të cilat nuk mund të ndodhin. Numërimi ka ndodhur që nga fillimi deri në fund dhe numërimi nuk ka se si të ndryshoj. Prandaj unë nuk dua fare as t'ju jap shansin që ata të mendojnë që do ta nxjerrin një rezultat tjetër, sepse tendenca nuk është. Ata janë të bindur për këtë zoti Selimi. Të bindur? Po, LDK në Prishtinë është të bindur. Cilën fakte ka sjellë që është bindur. I kanë dhënë arsyet e tyre. Cila është arsye? I ke dëgjuar besoj. Po nuk i kam kuptuar. Kjo çështje tjetër, ata kanë thënë në një shkollë janë kthyer 85 vota. Sipas asaj çfarë kanë thënë në këtë studio, por në studio të tjera rezultati është akoma më i ngushtë sepse ata kanë pasur komisionerët dhe vëzhguesit e tyre. Kjo është bindja e tyre, kjo është bindja juaj, prandaj. Dgjoj, ata kanë pasur vëzhguesit e vet, ata kanë pasur komisionerët e vet. Ata kanë pasur tash me marrën raport me ne kanë pasur edhe koalicion. Edhe koalicioni i siguron akoma më shumë komisionerë atyre. Pra, ata kanë pasur më shumë komisionerë. Edhe ju keni pasur koalicion. Dakor, po sido që tjetë nuk kanë qenë vetmuar, thosi, ku më di çfarë ka ndodhur aty. Pra, ata i kanë nënshkruar vetë proces verbalet. Për gjitha ato proces verbalet të nënshkruar janë bërë në praninë e tyre. Pra, këtë problemin ata kanë se si ta lëndojnë procesit. Ne do ta mbrojmë procesit. Ata kanë probleme se si ta lëndojnë fitoren. Ne do ta mbrojmë fitoren. Bashkim ti është i sigurt që do ta mbrojmë fitoren. Ata po dojnë të lashë, por nëse dojnë të lashë ne skemi. Ky diskursi kohët fundit do ta mbrojmë deri në fundit. Po pse çfarë do të bëjmë na? Çfarë do të bëjmë na? Ku na çon ky diskurs sepse është një diskurs ata po sulmojnë. Interesante kjo. Dëgjoj bashkim, ata po sulmojnë. Ne nuk kemi ku të shkojmë më. Ne jemi shtet për muri, nuk kemi ku të shkojmë më. Ata na kanë shtypur sa kemi qenë opozit. Çfarë thot zoti Selimi? Thot protesta, thot rebelim, çfarë thot? Po nëse protesta do vjen diçka e re për lëvizjen e vendosjes, po. Protesta, rebelim, çfarë thot? Ne shfryzojmë gjitha rrugët edhe mundësitë. Unë nuk mund të flas për sot as për kësaj studie, as për kësaj mbrëmje, sepse po pres një vendim të drejtë të nesër të ose kur do të marrë te gjykata supreme. Nuk po më jap një përgjigje të saktë zoti Selimi në çështë do të ketë përmbysje rezultate. Po sepse nëse po tregoni fare situate hipotetike, të cilën nuk duhet futën fare në situata hipotetike. Unë po flas, ekziston një ankesë, ata kanë, pra ekziston një ankesë që kemi bërë ne, që ta kthejnë mbrapsht pra. Gjykata Supreme ta rrëzojë vendimin e BZAP-it, presim nesër vendim të Gjykatës Supreme e cila do ta aprovojë kërkesën tonë të kaq. Pra pse unë të flas për situata hipotetike nëse s'dua të flas fare nëse heq. Mirë, do të flasim nëse do të kemi situata të reja. Po flas për situatën e tanishme. Situata e tanishme është kjo. E kanë pa humbjen e vet Prizrenën edhe në Prishtinë, po kërkojnë mundësi se si ta lëndojnë procesin, sepse ata nuk kanë qëllim. Ju thoni që nuk dëshironi që të flisni për situata hipotetike, por në anën tjetër thoni që nuk ka asnjë mundësi të ndryshojë rezultati. Prandaj unë nuk po i flas në situatët e ardhshme, po i flas ato çfarë ka qenë sot. Unë po mbroj rezultatin ekzistues, s'po flas për të ardhmen, po flas për të tashmen, që rezultati është ky që është dhe unë do ta pranonim rezultatet sikur të ndryshonte nga numërimi, nga procesi i numërimit, jo nga shtrëmbimi. Po gjë tjetër thotë, unë e pres prap nesër. Ka me pasi se vendim të mirë. Nuk e di pse po e besoj. Do të ketë vendim të drejtë të Gjykatës Supreme dhe nuk do ta fusin këto të lashë. Po shkoj ky domino e të lashave do të kemi probleme. Kënaqësi çdo herë probleme qytetarët. Kënaqësi çdo herë kur i kam në studio. Faleminderit shumë bashkim. Shikues nderuar, kjo ishte e tëra për sot. Ju faleminderit që na ndoqët. Biseduam me zotin Selimi dhe kishim një lidhje të drejtë për drejtë zotin Limaj. Do të ketë marketingut pas marketing, do të kemi një transmetim të drejtë për drejtë të ditës së falënderimeve që organizohet nga miqtë e Amerikës në Kosovë. Ndërsa nga ora 19:00 mos harrojnë kualifikimet për botrorin në basketbol Kosova kundër Lituanisë. Të gjitha këto në Radio Televizion e Kosovës. Qëndrojmë ne, mirupafshim të hënën.